Islami në përmjet haditheve 7 Bukuria dhe arti Allahu e do bukurin Si pas trasmetimit të Abdullah i ben Mesudit, i dërguar i Allahut pa që qofën bitë ka than, deri sa në zemrat tua ja egziston kry e lartësi sa një grimë që vogël, nuk do të hynin në gjenet. Pas këtyre fjalve, pas i dikush tha fjalën, njeriu në gëzoj në robët dhe këpucët e bukura, i drguar i Allahut pa që qofë të tha. Pa të shimë se Allahu është i bukur dhe do të bukur, kryelartësia është mohimi i të vërtetës dhe poshtrimi i njerëzve. E bu regja el e taridi të regonë. Një dit i mran i bën Husajni, na erdi me një robë me disa modele që nuk i kishim parë më parë, e aspa saj dhe tha i dërguari i Allahut ka thënë Kujt i ka dhënë një mirësi Allahu pa dyshim se atë mirësi dëshiron që ta shohë të robi i vetë. Si pas asaj që të rësmetohet nga Shedad Ibn Eusi, i Bëneusi, i dërguari i Allahut ka thënë, Allahu ka urdhruar mirësin në gjithdo punë. I Mesudi të rësmeton se i dërguari i Allahut thoshte, është zotë, si që ke bërë të bukur krijimin tim, bëje dhe moralin tim. Djali i omerit, Abdullahu, një dit në një bised, tha, kam dëgjuar të dërguarin e Allahu duke thënë. Allahu i lërtë madhruar nuk i shikon me sy mëshire ata njëres që nga kry lartësia, i zvaritin teshat e tyre për tokë. Pas i e këtë, shërptori i të dërguarit Allahut e buurej hani, fa, betohem në Allahun se me këtë hadith që trasmetove, më shqetsove shumë. Betohem në Allahun se unë dua bugurin. Aqë shumë sa që duke filluar prej lidhseve të këpuzve e deri në kërbacin dhe lidhjen e saj, dua që të jetë gjdo gje bukur. A janë edhe këto kërëllartësi? I dërguari i Allahut pa që qof mbi të ka thanë, pa dyshim se Allahu është i bukur dhe do të bukurën dhe dëshiron që t'i sho mirësit në trupin e njerëzve. Kryelartësia është mohimi i së vërtetës dhe poshtrimi i njerëzve. Si pas hadithit që e trasmeton i omeri, se i dërguari i Allahut pa që qof mbi të ka thënë, Allahu është i bukur dhe e donë të bukurën. Pa dyshim se Allahu me eksistencën e tij specifike, e cila asnjëherë nuk formsohet në materie, nuk është subjekti i këtyre kontakteve që ofshin ato objekte të bukura ose krijesë. Në këtë rast bukuria e Allahut është një çështje që mund të kuptohet duke shikuar veprat e tij dhe gjërat që ka krijuar në këtë univers. Megjithatë, në këtë hadith gjëja më e rëndësishme është se koncepti bukurie është lidhur me një qenje të pakufishme dhe është bashkuar në një fushë të pafundme. Arti, bukuria, eleganca, delikatesa mund të vërehen në shembuj të ndryshëm të krijimit të pakrahasueshëm të Zotit. Në një kuptim ato janë manifestime të bukurisë hyjnore në tokë. Kështu që në Kur'anin Fisnik, Allahu shpresë se njeriu e ka krijuar në formën më të bukur duke folur rreth krijimit dhe strukturës së maleve, thotë: E tillë është fuqia e Allahut, i cili ka përsosur çdo gjë, edi di mirë çdo gjë që bëni ju. Duke filluar prej atomit e deri në gjithë shka që ka kryuar qofte gjalla po e vdekur, të gjdo njera ka një bukurit po saqme, e cile e le njeri unë të pa aft, edhe pse është një shprejhje metaforike në kuran Allahu thotë si bëgat Allah, do më thënë nga njyra e Zotit, flet me fjalet, s'ka njyra më të bukur se ajo që jepë Allahu, dhe me këte e sfidon njerëzimin. Allahu i lartë më gjithë shka e ka kryuar për herë të parë, të gjitha karakteristikat si originaliteti, forma, njyra, knaqësia, harmonia, bukuria, eleganca, janë shenja të krimtarisë të tij. Madje edhe nga emrat e bukur të ti, është edhe Elbedi, që ka kuptimin a që kryon për herë të parë dhe në form të pak rasueshme. Na jetin fisnik thuet, Bedjus se ma uati uel well erdë, a i që ka kryuar qie dhe tokën pa shembul, gjithë që ka kryuar, qofshin ato të gjalla apo të vdekura, njerës, kafsh, male, gurë, Shkurtimisht gjithë shka që është në këtë univers janë sende që mundësojnë ta shohim se aji është kryu e si i vetëm dhe të gjitha ata që i vështrojnë këto kryime mbeten të impresionuar. Allahu i lartë madruar e quan veten me emrin El Musawir, do me than aji që jep form, e kryoj njerion dhe e formsoj, e bëri në masën dhe formën që të dëshironte i dha një form shumë të bukur dhe pas i shpre fazat e formimi të fetusit në mitrën e nënës, më pas vetën e lartëson me ahsenul halikin, do më thënë kryu e si mëj mirë. Allahu i lartë më dhruar në shumë a jetet kuranit tërheqë vëmandin për kryimin e shumë gjallesave në këtë univers. Në kryimin e qijejve dhe të tokës, të ditës e të natës, të cilët vijnë njëra pas tjetrës janë shenjat qarta për ata që kanë mend. Dhe një nga shenjat e tij është që qiejt dhe toka qëndrojnë sipas urdhrit të tij. Ai ka krijuar shtat qiejë njërin mbi tjetrin. Nuk mund të gjesh në krijimin e të gjithë mëshirshmit kur farceni. I dhe vështrimin. A shendo një plasaritje? Pastaj hidhe sërish vështrimin. Sytë të tu do të këthejnë të lodhur e të mëllisur. Ne ju a kemi zbukuruar qëllin më të afrëm me yje të shkryqyëshme dhe i kemi barato si preda. Për sëri, pasi e qartëson për e lëvizjes dhe pushimit të djelit dhe të hanës në orbitën e vetë, urdhron, as djeli nuk mund të arri i hanën e as nata nuk mund të jakaloj ditës. Të gjitha lundrojnë në orbitët e vetën dhe lajmëron se nga kjo logari unike, do të vazhdoj duke mos u shkatruar. Po kështu të regjë vëmëndjen se si im ban në qiel shpezët që me kratë të tyre fluturojnë në ajer, fletë për kryimin e deves, lartësimin e qielit, ngritjen e maleve, shtërirje e tokës dhe pyet, vallë a nuk shohin. Allahu nuk është mjeftuar vetëm me gjdo gje që ka kryuar dhe që e ka bërë në formën më të bukur, por të gjitha këto karakteristika i ka reguluar edhe në natyru njërzore. Ashtu si kur se kryu e si i ti, edhe njëriu e do të bukurën dhe dëshiron të prodhoj bukuri. Njëriu me natyrën e ti, me kapacitetet dhe mundësit që i andhan, mëson dhe e zhvillon vetën. Në fakt, njërzia, pa marë parasysh se qëfar është dërvjëltësie të tregoj, përfundimish nuk do të mund të te i kalonte kapacitetet që i ka dhënë Allahu në imitimin e shëmbujve të ofruar. por këtë shkak as një artist në aspektin e estetikës dhe të artit nuk ka mundësi të garoj me kryuësit. Një njëri i cili e beson Allahun, qëfardo që të bëj në emër të artit, e di se kjo është një dhunti nga Allahu, dhe puna që ka bërë është vetëm një manifestimi bukuris hynore me dorën e njëriut. Një njëri që mendon dhe beson në këtë mënyrë, artin që bëndë dëshiron të jeti mirë, pra ndaj gjithë doher mundohet që ta bëj më të mirën, më të shkryqyërën. Madje edhe Allahu këtë kërkon nga njerëzimi. Allahu i lartë madhruar, pasi i dha mundësin daudit të bëj veshje mbrojtëse prej qeliko, e ka urdhruar që në pun të mundohet të jeti përpikt dhe më pasi shpalli. Bëni pun të mira, sepse unë e shoha të që punohen e ju. Në të njëtën mënyrë dhe e Sulejmanit, i ka dhenë shumë mundësi. Gjinët për Sulejmanin kanë bërë fortifikata, skulptura, e në të mëdha dhe kazan dhe ka urdhruar. O familje e Sulejmanit, falenderoni. Këto ajete fisnike në njëre në anë theksoj se duhet të bëhet punë e sigurt, sepse të gjitha punët Allahu ishe, kurse në anën tjetër, shprese punë e mirë është një loj shpreje e falenderimit ndaj Allahut. Në hadithin e shquar të Gjebrejlit, fjalla i kësan nga anë e të dërguarit Allahut, është përshkruar si të adhurohet Allahu si kur e shejata.